Megjithëse mesjavë, plazhet në qytetin e Vlorës vijojnë të jenë të frekuentuara, e kjo vjet re edhe në plazhin publik. Një hapësirë që më së shumti përdoren nga moshat e treta, ata që kursejnë distancën por dhe buxhetin. Sa i takon kushteve, përdorosit e plazhit publik, që janë vendas kryesisht, thonë se masat janë marrë e sigurisht ndryshimi vjet re. Mirë po, ajo që ata shikojnë si problem është hapësira jo e bollshme e plazhit, që bashkia ka lënë për publikun pa pagesë. E mbyt privat jo si to publiket janë struku në to ambientet që lënë për të dëshëruar. Kemi jashtë me pushime, kemi ja 3 ditë, jetojmë në Itali, kemi 27 vjetë. Po, na merë mali për vëndin, do vim se zbërë. Vetëm kjo këtu i ka ngjeru publiku, 10 euro një shazdon për këta që jetojnë këtu gjyna nga Zoti. Shkuat plash publik, vendosin qadrat private. Pak të lejë një vend publik. Këtë drejtë. Sa më shumë publik, sepse gjithë Vlora. Në plazhin publik pranë ish shkollës së Marinës, këtë vit bashkia ka ndërhyrë për mbylljen e kanaleve të ujrave që derdheshin në det dhe devimin e tyre në impiant. Masa janë marrë edhe në vendosjen e kullave të vrojtimit, plugimit të rërës, si dhe vendosjen e disa çadrave pa pagesë. Sezoni turistik në Vlorë parashikohet të shënojë një rekord për numrin e pushuesve të huaj nga vendet e Bashkimit Evropian.